ullheqës i qendër së preniformim të Kosovës, i vrarë me 11 janar 1999, i vrarë në fërsi të hyrjes e banesës së tij në lagjen Kodra e Diellit në Prishtinë. Profesor Femia Gani, një ndër themeluesit e LDK-s dhe bashkëpunëtor i afërt i presidentit Rugova, i vrarë nga forcat kriminale sërbe me 6 maj 1999 afër Lipjanit në Kosovë. Gjemail Mustafa, ndërthemeluesit e LDK-s dhe këshilltar për informim, i vrarë në një atentat në hyri të banesës së tij në lagjën Dardania në Prishtinë me 23 nëntor të vitit 2000. Shaban Manaj, themelues dhe kryetar shumë vjeçari degës e LDK-s në Istog, antari këshillit të përgjithshëm të LDK-s, është marrë nga personat të panjohur nga shtëpia e tij me 23 korrik të vitit 2000 dhe pas disa ditësh është gjetur trupi i tij i pajetë. Ismet Raci, kryetar shumë vjeçari degës së LDK-s në Klin dhe antari këshillit të përgjithshëm të LDK-s, kryetari kuvendit komunal në Klin, është vrarë me 24 prill të vitit 2001 në hyrje të banesës së tij në Klin. Ug Bytyqi, kryetar shumë vjeçari degës së LDK-s në Suarek dhe antari këshillit të përgjithshëm të LDK-s, komandant i ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Suarek, është vrarë me 27 tetor 2002 duke kremtuar me qytetarët e Suarekës rizgjedhjen e tij në postin e kryetarit të komunës së Suarekës. Smail Hajdaraj, antari degës së LDK-s në Pej, kryetari në degës së LDK-s në Rugov, komandant i ushtrisë qytetare të Kosovës në zonën e Rugovës, deputet në parlamentin e Kosovës, u vra me 17 janar të vitit 2002 në hyrje të banesës së tij në Pej. Kolonel Tahir Zemaj, komandant i zonës operative të Tugagjinit dhe veprimtar shumë vjeçar për çështjen kombëtare, u vra me 4 janar të vitit 2004 së bashku me djalin e tij Enis Zemaj, student i Universitetit të Prishtinës, dhe kushëririn e tij Hasan Zemaj, kryetari i forumit rinor të degës së LDK-s në Deçan dhe luftëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, u vra në hyrje të qytetit të Pejës. Presidenti Rugova ka qenë edhe mbetet për mua komandant suprem i forcave të armatës.